çka ka një vërtetmo, çka ka një vërtet. Me skenar të njëjtë, edhe këtë të njëjtë opozita bllokoi punimet normale të parlamentit. Sikundër ishte paralajmëruar, demokratët nuk lejuan daljen e përfaqësuesve të mazhorancës në Voltore. Voltori u mbajtë bllokuar gjatë gjithë kohës nga kryedemokrati Lulzim Basha, i cili nuk i u bind urdhrave të vazhdueshme të kryetarit të kuvendit për lirimin e vendit. Nga Voltoria fillimisht Basha kërkoi praninë në parlament të Ramës dhe të Xhafës. Ai tha se ata duhet të ballafaqohen me të vërtetat. Në këtë seancë gjeni shprehjen më të qartë kapitullimit dhe të rënjes së qeverisë të krimit të drogës, ku mungojnë dy nga kokat kryesore të aleancës së pushtetit me krimin, Edi Rama dhe Fatmir Xhafa. Zoti kryetar pezullos seancën, thirr këtu Edi Rama dhe Fatmir Xhafajn, që kryeministri apo ministri apo e gjithë qeveria vjen në kuvendin e Shqipërisë pasi deputet apo grupimet politike kanë kërkuar një seancë pyetjesh, një seancë interpelance, një mocion me debat apo një mocion mosbesimi e tjera, gjë që juve nuk e keni bërë. Nga vendi dhe mes shurmës, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, akuzoi kreun opozitës se ka zhvilluar takime të fshehta në Berlin kundër çeljes së negociatave. Takimet u pohuan edhe nga vet Basha. Në interes Shqipërisë për të lobuar së bashku në interes të hapjes negociatave, mund të zhvillojmë së bashku, pavarësisht se jeni shumë vonë, edhe pavarësisht të përpjekjeve të kësaj fillim jave të kryetarit opozitës për të qenë fshehurazi në korridoret e Bundestagut Gjerman. E vërteta është se këtë hënë dhe këtë martë po kam qenë Berlin, jo në vizit klandestine si që bëni ju, astë paguar me milionat e drogës të kanabis diplomacisë tuaj, por i ftuar nga autoritetet më të larta gjermane. Ndërko ardhja në parlament të kryeministri Rama nuk ndryshoj situatën. Basha vjoj të mbaj fjalë në parlament, duke mos lejuar të shprej as një përfajsues tjetër. Rruqin të preu tre herë seancën për të rikthyer normalitetin, por sërish projekt ligjit e parashikuara u votuar me skausit. Unë jam këtu për drejtuar kuvendin, jo rrjetet sociale. Në pamundësi për të patur diskutime, mazhoranca me shpejtësi votoi tre projekt ligjet dhe një projekt rezolut. Me 74 vota të PS-s dhe PD-jus, u miratua projekt ligje për krijimin e fondit për zhvillimin e diasporës dhe dy projekt ligje për aderimin e Shqipërisë në marrëveshje ndërkombëtare.